Dhe, ti jetë radio? Oh, si në shpi. Së ka më zimë? Krevati deja, së mësë. Si, mësë ka i dhe krevati, po, i preferu më po. Me gru teme po. Në krevat dopi jo po. Pa grob po. Pa grob po. Lom në vedi po. Në vleqe po. Kam hinë vleqe. Vet. Ato qëtë, kam hinë vleqe po. Të lesa me thonë, efi kur qëtë, ka i mua bet me mu, po. E isha nangë, të mala, kuptan, ta është o zëtë, që ndërë dhe zhjumi prej holi. A e pe. Dhe ardi efi mram, ta qëtë, ta se kam i mua bet. E hiki, ta se du me fi. Pra me flete? Ta. Se dhe dhe gjumë nga, ja, ja, kam i mua bet, qëtë anë i tham, në bilej portet me mua, tham. I dhe është, po i kojë... Se jam që të shkena që me vojë dhejtë mortë. I dhe është, po i kojë, se po kujtoj në bilejtë i se e ke se rëzistë. A dhe mund të kemë, pa, po i kojë. Dhe sa mi në thonë, i tesh për mund, kërë ndroa bateri, dhe sa në qore, lej portë me mua. Se kena i mua. Qo, qa kishe? Hajtë. Se kasë janë gati me thanë, masë në e shise e imitanë, në të simitoj këtë. Kam i nëzë, por thanë, që është? Që është, marë? Lene, marë? Që ke bërë, dhe? Ma kja ato, marë. Më pëllqenë me shkumë, shumë. I nëzë, ti. I nëzë, plasë për i nëzë. Ja, dhe nuk e gëritur fare, më duke të mërë. Shumë në kërë, hitë mëjë. Ja, edhe unë jam që në nëtë, dhe piva ujë, së të kam një gjumë. Kjo të regon...